Aksi rrugor Korçë Pogradec në afërsi të fshatit Qerav prej 2 muajsh është i amortizuar dhe një burim aksidenti. Firma kontraktore për të rehabilituar aksi rrugor ka gërryer disa gropa duke amortizuar edhe më tepër këtë aks kryesor. Ky aks rrugor përdoret shpesh nga automjetet e vogla dhe ato të tonazhit të rëndë. Drejtuesit e automjeteve për të shmangur këto gropa detyrohen të kalojnë në korsin tjetër, por shmangja e tyre mund të kthehet në një burim aksidentesh. Në këtë pjesë të rrugës, e cila është tepër e rrezikshme, shkaktohen aksidente fatale për individ të ndryshëm. Rehabilitimi i rrugës nga firma përgjegjëse sjell rritjen e sigurisë rrugore përmes vendosjes së të gjithë elementëve të nevojshëm. Në të njëjtën kohë, e rëndësishme është dhe lëvizja e lirshme e automjeteve dhe pa probleme. Ndërhyrja në këtë pjesë të rrugës nuk solli rikonstruksionin e saj, por tashmë ajo është një burim aksidenti, pasi ka një funksion të rëndësishëm dhe mirëmbajtja e saj siguron jetën e qytetarëve që përdorin këtë aks rrugor.